Ço thot? Kush është ai? Albert Lulja. E ftojmë. Albert, çfarë të bën kaq optimist për moshën që kalon, për vitet që kalojnë, sa ti këndosh dhe një këngë, mirë se vjen o pleqëri. Duke njoftur shumë njerëz, të ndoshta më të mëdhej se unë, dhe duke parë që për ato, për shembull, nuk ka ndonjë ndryshim mosha, merrni një tepër për shembull bashkë me kompozitorin, me bën një klasikë. Kompozitori është Gëzim Neri. Gëzim Neri. Atëherë le të ndjekim këngën Mirë se vjen pleqëri. Albert Lulja. Faleminderit shumë, faleminderit. Okay, ja ku jam këtu së bashku me Balinën.